Unë kërkova dhe avokatja ime Ndira Bushati kërkuam në të njëjtën kohë ndryshimin e objekt padis, pikrisht regjistrimin e zotit Lulzim Basha nga regjistri partive politike të gjykatës si kryetari Partisë Demokratike, duke qenë se tashmë është një fakt i njohur botërisht që zoti Basha ka kërkuar dërheqjen. Megjithatë, kjo u pranua sot nga gjyqtari i çështjes dhe seanca gjyqësore do të vijojë më tej mbas disa javësh. Megjithatë, ndërkohë ne vazhdojmë dhe insistojmë, unë vazhdoj dhe insistoj si bashkë me avokatën time për ndryshimet, për këtë ndryshim të padis, pikrisht për çregjistrimin e zotit Lulzim Basha nga regjistri i partive politike. Shpresoj shumë që gjykata të vendosë drejtësinë mbi një çështje shumë thelbësore për mua, por edhe për shumë anëtarë të Partisë Demokratike, siç ka qenë pikrisht siç kanë qenë zgjedhjet dhe paregullësitë e zgjedhjeve të 13 qershorit të vitit 2021.